Lediana shpreh dëshirën e saj që të jetë sërish blonde. I want to be blonde again, ka qënë postimi që Lediana ka postuar në Instagramin e saj. Mund të themi që Lediana Prenga është një vajzë të vërtet shumë e bukur. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por sigurisht, edhe blonde, edhe brune, ajo vazhdon të pëlqejet shumë nga publiku i saj. Çdo kush ndihet mirë në një lloj ngjyre flokësh, por Lediana me sa duket i pëlqen të dyja. Sapo ajo bëhet blonde, pëlqen të kthehet në brune. E njëjta gjë ndodh edhe kur është brune. Padyshim që dëshiron të kthehet një blonde. Mund të themi se edhe kështu ajo duket mjaft mirë.